Pezulluar nga i part 3, duke bërë një krahasim edhe me Serbinë që merë 288 milion euro në kuadër të këti projekti si vënd që është në proces drejt antarësimit në Bashkimin Europian. Në fakt, Shqipëria nuk është se ka marrë në njërë në këto nivele, ka marrë të pak të në 6 herë më pak edhe në i part 100 dhe i part 200 nga Bashkimi Europian, për arsye të kapaciteteve të saj që lidhen sa me informalitetin e lartë, po sa dhe me mungesën e aplikimit të projekteve që tjetë të tila që të përfitojnë nga këto fonde. Ajo që farë ndohë tani duke munguar, ato përbënin gjysmën atyre që jemë të qeverian për para. Pra gjysmën tashmë mungon dhe i bie njësër si një zog që fluturon me një kra dhe a i kra tashmë është shumë i dobet për arsye se edhe kontributet nga bugjeti janë shumë të vogla dhe nuk kam parasysh të vetëm subvencionet. Bugjeti do t'jepte edhe një formë rishpëndarje përsa i përket mënyrës se si të veprojt në qasin fiskale me ta. Ata kanë bërë disa kërkesa përsa i përket lides fiskale. Ajo që është më shqetsu se akoma, por që nuk është sektor ekonomie, është siguria ushqimore. Në kushtet kur neve tashmë të idhemi të turizmi cili është një multi-industri që ka brënda transport, ka brënda akomodim, ka shërbime ushqimore, naturisht që siguria ushqimore cila është brënda kushtet së mbulimit, Ministrisë Bujqësisë do të merë të fonde të tila që të justifikonte përsa i përket mënyrës se si do jetë të sigurin të shqiptarë dhe të huaj, vizitor të huaj, për dhe nga ana tjetër për të rritur cilësi në përgjithsi të ati sektori që konsiderohet se do të na japi më shumë të ardha në vitin e ardhshëm, parasysh se paka shumë ky vit e ka mbyllur llogarin me atë industrinë e madhe të turizmit. Nga ana tjetër duhet të merren të gjithë qasja e atyre që janë prodhime për eksport që kanë nevojë për të kaluar në cikël të mbyllur, të cilët nuk kanë marrë asnjë ndihmë deri më sot dhe tashmë janë të braktisur nga buxheti. Dhe kjo është një humbje e madhe për sa i përket konkurrueshmërisë që kishin fituar ndër vite këta dhe natyrshëm që këtë humbje të konkurrueshmërisë së prodhuesve vendas e përfitojnë qoftë ato vende të rajonit të cilat neve i kemi pranë dhe mundet vënë këto tregje, po qoftë vende të tjera të cilat në rastin më të mirë Shqipëria nuk i ka dot vetëm pas shumë vitesh pasi janë produkti mundimeve dhe i lobimeve të shumta nga ana prodhuesve të sektorit. Sektor tjetër që duhet ndihmuar për te këtyre do të ishte sektori që lidhet me prodhimet e ndryshme që i shërbejnë si të them zhvillimit e ekonomisë së brendshme, pra asaj që është konkurruese ndaj importit. Dhe këtu s'kam parasysh vetëm ushqimet, por produkte që na vijnë nga partnerët tanë kryesor nga Kina dhe nga Turqia. Natyrisht që nuk është ndihmuar edhe sektori që lidhet me pjesën e shërbimeve të ndryshme, pra ato që kalojnë nga ajo call center apo nga ekonomi të tjera ndimse, të cilat në vetë vete, edhe pse po mbyllen apo po zvendosen, nuk po krijojnë një front të ri pune për sa i përket qasjet në një industri më novative, pra të teknologjia, apo atyre çfarë do të hapni edhe një segment të ri për sa i përket industrive të reja, të cilat duan kohë të mbyllen, dhe këtu e kam parasysh dhe atë çfarë ka nisur qeveria për pjesën e kodimit e të tjera. Pra, përgjithsisht, buxheti është një buxhet elektoral që ka filluar ndër vite dhe ne kemi diskutuar vit pas viti këtë dhe natyrshëm që do vazhdoj të jetë i tillë. Ndërkohë ju e përmendët të pak mbrojtjen sociale, që është e përfshirë tek Ministria e Shëndetësisë, por opozita ka paraqitur disa amendamente, mes tyre është edhe njohja me ligje minimumit jetik prej 200 eurosh. Nëse minimumi jetik do të njihej edhe nga majoranca dhe do të kishim një ligj në kuvend të miratuar për të, rrjedhimisht të gjitha kategoritë e mbrojtjes sociale nuk mund të zbrisnin nën këtë nivel. Si mendoni ju, do ta pranojë majoranca këtë kërkesë? Zakonisht qeverit i largohen minimumit jetik, ndërkohë që propozimet vinë nga opozita, që shpesh ndodhë të harroj kur vjen në pushtet. Gjatësat janë që nuk do miratohet kjo amendament i PD-s, por unë do sugjeroja që ajo të kishte një kohë të mjaftueshme për të hapur si një diskutim, jo vetëm midis dy krave apo shumë krave politikës, por midis gjithë ekspertizës shoqërisë civile, pasi është edhe një çështje që ka lidhje me interesin e madh publik. Dhe nga ana tjetër, lihet një hapësirë kohore për zbatueshmërinë e saj, pra arsye se do duhet të riformatohen ato politika buxhetore dhe ato programe të cilat lidhen me mënyrën se si do rillogaritën të gjitha format, dhe natyrisht do i shërbejë edhe si një formë si një vit zero për sa i përket pjesës së politikave sociale të reja, pra një kontrate sociale të re. Natyrisht që miratohet sot dhe mund të zbatohet pas 3 vitesh në bugjetin e asaj qeverie, do të jetë në ato kohra,
por e mira është ajo tashmë të ketë një zyrtarizim pasi vetë qeveria punon mbi një, të themi një minimum jetik, pasi bën llogaritjet e saja për sa i përket se sa duhet të jetë përkujdesja sociale, sa duhet të jetë paga minimale, dhe këto kanë lidhje të gjitha me njëra tjetrën. E vërteta është që nuk është bërë publik për arsye të mungesës buxhetit, pasi buxheti fondet më të mëdha siç e përmendëm në fillim i shpenzon në mënyrë jo racionale për infrastrukturën e cila nuk po e ndihmon ekonominë, pasi nuk është ulur kosta e transportit ashtu siç pritej, nuk është në përgjithësi liruar qarkullimi i mallrave në kohë, edhe pse janë bërë shumë segmente, por rrugët kanë ngelur ende rrugë. Pra thënë ndryshe, edhe pse mund të rritet pjesa për shpërblime sociale për kategoritë caktuara, por me motive tashmë të njohura elektorale, kjo nuk e ndihmon fuqizimin afatgjatë të asaj pjese që ka nevojë për një mbështetje të qëndrueshme, të sigurt dhe mbi të gjitha të di që i përket një jetese të drejtë që del mbi minimumin etik. Pasi minimumi etik nuk është për të jetuar, është thjesht për të mbijetuar. E qartë. Pra, bonuset janë një mbështetje e momentit, por do duhet të ketë politika për një mbështetje të vazhdueshme të këtyre kategorive. Ndërkohë, zoti Gjokutaj, janë 17 pika propozime që vinë nga opozita, unë dhe diskutuam së bashku një prej tyre atë për minimumin jetik, janë të tjera që kanë të bëjnë me rritjen e pensioneve, trefishimin e fondeve për ishte për ndjekurit, nuk di, besoj ju i keni parë, do të pranoj prej tyre majoranca, si mendoni, pra do të pranoj nga oponent, nga amendamentet e propozuara nga opozita? Do ishte të bërë mirë që opozita ja kalon të shoqërisë civile apo grupeve të interesit propozimet e tyre, pasi nuk ka ndodhur pothuajse asnjëherë në këto vitet e fundit, qoftë në kohë buxhetesh, por qoftë në periudha normale të vitit, që propozime që mund të konsiderohen edhe logjike në qasjen e tyre, element eksponent të caktuar të Partisë Demokratike kanë bërë propozime racionale logjike, nuk pranojnë për arsye se kjo është pjesa e formatit politik se si ata i ezaurojnë mes njëri tjetrit. Ndërkohë, brënda kërkesave të amenduse të Partisë Demokratike, janë të shprehura edhe kërkesat të grupeve të interesit, se jo dhe shoqërisë civile. Ajo do bënte mirë qoftë Partia Demokratike do të kishte hapur me kohë një proces të gjerë, kombëtar, dialogu dhe konsultimi me qëllim që të fitonte edhe një bazë më të gjerë argumenti dhe mbështetje dhe nga ana tjetër të ishte edhe një presion i shtuar duke i bashkëlidhur kësaj here edhe atë që farë kërkojnë qytetarë. Momentin që këto vinë vetëm si një format politik, natyrisht që janë të destinuara në gjykimin tim të jenë të pa vlerësuara nga ana e opozitës. Kënaqësi të kishim në këtë komunikim, ju falenderoj. Kënaqësia ime. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.